Kaludra, trajnere ekipit të femrave në volejbol Vështreja, mendon se sidomos pas fitimit të disa medaljeve dhe sukseseve të këtij klubi, është në rritje sipër interesimi i vajzave për këtë sport në këtë qytet. Ajo tre ditë në javë mban kursin e volejbolit dhe aktualisht trajnon 25 vajza prej moshës 10 vjeçare tutje me shpresën se do të nxjerrë në pandë një talente. Kjo gjithsesi do të ishte më arritshme, po të mos ekzistonte problemi për krahje së pamjaftueshme nga komuna, ashtu edhe nga sponsorët. Faktën të kemi sponsor, pjesa e sponsorit është kryesorja, që të kemi rezultate dhe më të mira, më të kënaqshme. Komuna për krah një herë në vit, janë pak ato që kanë ndarë deri tani, për këtë vit nuk kanë ndarë akoma, por janë shumë pak. Me këtë konstatim pajtohet edhe Ferhat Basholli, trajneri klubit të femrave në handball Sama Dregja, në Vështre, i cili për Kosova Live thotë se mungesa e financimit nuk lejon angazhimin më të madh të sportistëve në këtë klub, i cili asnjëherë nuk e ka ndërprerë aktivitetin e vet që nga themelimi më 1979, pas në kohën e luftës 98-99. Ndërkohë që interesimi për sportin në mesin e femrave vazhdimisht korritet, vështirësi paraqet mungesa e terreneve sportive. Në rastin konkret, përderisa nuk kryen ndërtimi palesës në Sama Dregj, fjestarët e klubit do të bëjnë për ushtrime në palesën në Vështrys, që ka kushte relativisht të mira. Palesra në kushte duhet me pasë edhe më të mira, se nuk udhtojnë edhe terminet mujnë me caktuar në kur të këndënën lojtareve, jo kur të caktuar të kushtë terminin, që nga shta nuk përshtatë, se do janë sem paradit të dëmbazit e kështu që do janë studente, po apet ja arrim dyqysh. Hysen Ademi, kryetari shoqatës e pedagogëve të kulturës fizike, thekson traditën e këtyre sporteve në Vështre, por edhe ai përmend mungesën e kushteve si vështirësi për zhvillimin e mëtejmë të tyre. Sa i përket kushteve teknike, nuk i plotëson ashtu si duhet, për arsye se çatia nuk është rregulluar në pikë gjatë dimrit, nxehje nuk ka, por ato kushte mundohen gjithë që punojnë ato që merren me këtë nxehje, mundohen të ofrohen sado pak kushte për sportistat. Mirët Cecilia, drejtoreshe kulturës, rinis dhe sportit në Vështre, thotë se në total për aktivitetit kulturore dhe sportive, për vitin 2018 janë paraqitur 425.000 euro, ndërsa për investimet kapitale për sport janë dhënë 130.000 euro, që do të shfrytëzohen për rregullimin e kulmit, grojës qendrore dhe ventilimit në palestrën kryesore të Vështres. Palestra jetë në tërstena tota, dije se nuk është në gjendje të kënaqshme, për shkak se kanë mungu investimet në këtë objekt. Vështirësitë më të mëdha paraqiten gjatë kohës kur kemi temperatura të ulta dhe rreshje, për shkak se kulmi nuk është në gjendje të mirë edhe mungon nxehja, si edhe gjatë temperaturave të lartë, sepse mungon edhe ventilimi. Pas kësaj, Drejtoria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit në Vështre është duke hartuar draft rregullore në re, me të cilën parashihet një përkrahje më kuptim plot e klubeve sportive dhe sportistëve të dalluar. Shkurtana Tifi, adoleshente 13 vjeçare, lojtare e klubit Vështreja Basket, synon që edhe në të ardhmen të luajë basketbol si profesioniste, por shpreson se këtë do ta bëjnë në kushte më të mira. Është një vështirësi këtu në palestër, sepse është pak të ftohtë, edhe na vjen me kohën dronë të tuja, sepse na jena në shkollë dhe na duhet me mësu, pastaj me ardhë në njëri. Trajneri i saj, Arianet Molina, i cili që 14 vite kryen këtë punë, flet për dilemën që paraqitet para vajzave të interesuara, jo vetëm për këtë sport. Na kemi fillu që 3 vite kemi marrë pjesë në ligë, në kategoritë e re, kemi pasë një grupë vajzave, janë shtagonisht mira. Mirë për fatë këtësisht, ona materiale është e që për diktën rrjedhën dhe përndikon që vajzat e përdoja se për rriden në skopë në kësaj, sepse ato për pati sfida të jetët dhe përfëllojnë me studime, përfëllojnë me jetën, përfëllojnë me shohin që pak të ona materiale përndikon dhe për diktën këtë dashni që e kanë të madhe për këtë sport, edhe për dudurojnë që me stopë.